Prandaj, gjdo gjo këtu ka një farë dimenzioni politike, edhe shfaqet e tona janë politike. Por duhet me thonë që teatri politik shpesh nuk të shmohet, në fakt ka fillu tash vitit e fundit, por këtu teatri politik apo si e kanë devalvu të e reduktu në teatr politikës ditore, dhe më thonë, të pamfletit. Pra nëse ti shkru në pamflet, nëse shkru në teatr politik, aja është teatr irrelevant. Por në anën tjetër, me shka du të më morë teatri? Peter Brook thot, teatri nuk mundet me i anashkalu lajmet dhe ati që ka ndodhë sot në botë, pra sot. Ne nuk mujmë, po më duket e pakuptush me teatrin, me zhvendos në histori, në gjarje, në të kalumen dhe në atë mënyrën e me bo përpjeki me komuniku me publikun. Pra, të mor histori edhe në gjarje të shkume, kur ti mundesh me komentu edhe me reflektu me realitetin drejt për drejt.